Një operacion i gjerë policor është zhvilluar mbrëmjen e dieshme në qarkun e Vlorës, ku forcat e rendit kanë goditur një grup kriminal të dyshuar për rrezikshmëri të lartë shoqërore, i cili dyshohet se vepronte edhe në zonën e Fierit. Aksioni është përqendruar në fshatin Vranisht, ku forcat e policisë kanë rrethuar një lokal dhe kanë arrestuar në flagrancë 6 persona të dyshuar si antar të grupit. Sipas policisë, në operacion janë sekuestruar 4 armë zjarri, pistoleta, municion luftarak dhe 7 aparate celulare, 1.850 euro, si dhe 3 automjete, 2 prej të cilëve me targa të huaja dhe një i blinduar. Të arrestuarit janë identifikuar si Florian Shala alias Florian Adhias, Neritan Dalipaj alias Neritan Qejvanaj, Aleksandr Dula alias Aleksandr Thomaj, alias Ilir Dula, Miço Beqiraj, Dritan Çelaj dhe Turi Algjoni. Ky i fundit dyshohet si autori plagosjes me armë zjarri të një 27 vjeçari në qytetin e Vlorës, ngjarje ndodhur 2 ditë më parë në zonën e Çoles. Sipas të dhënave zyrtare, 55 vjeçari Algjoni akuzohet për plagosjen e Kevi Lazajt, ndërsa hetimet po vijojnë për të zbardhur plotësisht rrethanat e ngjarjes dhe për të përcaktuar rolin e secilit prej të arrestuarve në këtë aktivitet kriminal. Ndërkohë, një nga të ndaluarit, Ilir Dula, rezulton i shpadhur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane. Sipas vendimit të gjykatës së apelit në Lecce, ai është dënuar në vitin 2024 me 6 vite e 8 muaj burg për trafik droge dhe pjesëmarrje në organizat kriminale. Policia bën me dije se aksioni është pjesë e operacionit më të gjerë për goditjen e grupeve kriminale aktive në jug të vendit, ndërsa materialet hetimore janë referuar prokurisë për veprimet mëtejshme ligjore.